Bravo i qoftë për mundimin. Tani do të rikthehemi në studio me temën tonë të radhës. Kur bëjmë atë trafiku në ndinga rruga Dritan Hoxha, ke parasysh kujt i referohemi her pas here? Po, shpeshherë flasim për Universitetin Katolik Zoja i Këshillit Mirë. Kemi si pikë referencë, po jo vetëm për kaj, sot do të flasim pak më shumë, sepse është ajo periudhë e vitit kur Universiteti Katolik Zoja i Këshillit Mirë fillon, le të themi, në thonjza rekrutimet, edhe më tregon edhe për vlerat e saj. Kështu që ne nuk do të mbasim kohë, do të prezantojmë më një herë të ftuarat tona në studio dhe janë Klenisa Galica, arkitekte dhe programit studimit të arkitekturës, në fakultetin në Universitetin Zoja i Këshillit Mirë. Por edhe Irla Zaimi, studente e vitit 3 programi i studimit farmaci. Atëherë ta nisim nga kjo ditë, Open Day. Ju, si përfaqësues të universitetit, shpeshherë vini në programin tonë, dhe sa herë që afrohet kjo datë, jemi gjithmonë me ju për të treguar arsyet e kësaj dite. Por ndoshta për të rifreskuar pak informacionin dhe për ata, pse jo dhe maturantë që na ndjekin, që janë kurioztar të dinë se çfarë i prej, çfarë është Open Day në fakt. Open Day është një traditë tashmë për universitetin tonë. Ne prej vitesh tashmë organizojmë ditën e hapur, ku ftojmë maturantët nga gjithë Shqipëria të bëhen pjesë e kampusit tonë, të shohin më nga afër të gjitha programet e studimit që ne ofrojmë, të njihen me pedagogët që do të japin mësim gjatë viteve të shkollës, të njihen me studentët, me ish-studentët, të diplomuarit, kanë mundësi të shohin laboratoret, fushat sportive, të shohin klasa. Domethënë, është si një festë e madhe që bëhet në universitetin tonë për të pritur maturantë nga e gjithë Shqipëria, për të shuar ato kurreshtin e tyre që kanë për universitetin ku duan të vazhdojnë studimet e tyre. Dhe pse jo vetë marrin dhe eksperiencën apo jo ilat edhe të studentëve si ju, që e keni kaluar këtë fazë, edhe ti je viti 3 apo jo? Jam viti 3. Tani ju quheni veteranë universitetit. Kështu që ju do të jeni atje për të mirëpritur këta maturantë që duan të dinë mendimin tuaj, sepse është më mirë të pyesësh ju se si kanë shkuar vitet. Kam dy vite që jam pjesë e kësaj Open Day që organizohet në shkolla jo. Do jem dhe si vjet shtunën nesër, që t'u jap të gjithë maturantët që janë kurioz në lidhje me eksperiencat e mia personale, disa këshilla të vogla dhe çfarë mund të ndodhë aty. Konkretisht e farmacia pastaj besoj më me detaje. Si kanë qenë këto dy vite për ty? Këto dy vite kanë qenë, mund ta them, ndër vitet më të mira. Duke nisur që nga mënyra se si janë zhvilluar leksionet, pedagogët të cilët kanë qenë shumë të gatshëm që të na mbështesin në të gjitha idetë tona. Farmacia, që mund të flas për eksperiencën time në farmaci, ka laboratorët e saj personal, ku ne kemi tashmë dhe shtapur dhe një laborator i ri, virologjisë, të cilat janë teknologjisë të fundit, dhe ku ne mund të zhvillojmë praktika tona, dhe në një të nko, gjitha teoritë që kemi marë, mund të japim në praktikë. Gjithashtu dhe nga ana se si jam gjendur në këtë universitet, stafi, ky është një universitet multikulturor, ku gërshetohen kulturat të ndryshme. Kryesisht ato italiane kam përshtypjen. Italiane dhe shqiptare, po ka dhe të huajt e tjerë cilët sillin të vazhdojnë studimet e tyre në këtë universitet. Në të njëjtën kohë ne kemi dhe një bibliotekë shumë të pastër, e cila është vazhdimisht e ajzhurnuar me botime dhe vëllime më të ndryshme, që kanë ndihmuar që vazhdimisht ne të jemi njësoj si gjithë studentët e tjerë europianë dhe në përbot. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Edhe për ty ka pasur një ditë të parë në këtë universitet ose një takim për herë të parë, nuk e di në Open Day apo jo, nëse ke qenë dhe ti në të njëjtën pozitë. Ne nuk kemi mundur ta bëjmë dot Open Day sepse ka qenë periudha e Covidit, por atëherë ne ja po mbyrë në mënyrë virtuale, po Open Day. Kështu që si ishte për ty për të regjistruar në këtë universitet? A kishe dilema fillimisht se ku do të shkoj edhe pastaj zgjodhe Zojën e Këshillit Mirë? Ajo që për më shoj gjitha dilemat që kisha, ishte diploma që jep Zoja e Këshillit Mirë, një diplome dyfisht, e cila nuk njet vetëm në Shqipëri, por dhe në Europë dhe në Amerikë. Për mua kjo të thoshte më shumë mundësi punësimi dhe dashme që jam pjesë e këtij universiteti, e kuptoj se sa e rëndësishme është kjo gjë, që ti kur diplomohesh të kesh gjithë rrugët e hapura dhe mos mendohesh më pas nëse ti je e kufizuar në një shtet të caktuar. Në momentin që unë regjistrova, pata mundësinë që të përfitoja një zbritje tarifës, për shkak se për një mesatare të lartë që kisha gjatë periudhës së gjimnazit, universiteti më ofroi 80% zbritje të tarifës së vitit të parë. 80%. Deri në 80%, po. Kjo vlen edhe për gjithë maturantët të cilët zgjedhin të regjistrohen dhe kanë një mesatare të lartë për këtë vit. Më pas në nuk ka rëndësi dega. Nuk ka rëndësi dega. Okej. Tarifa mund të shkojë deri në 80% e gjithë pas të mesatares. Po. Pastaj nëse zgjedh të bësh pjesë e këtij universiteti, universiteti ka politikën e vet që për çdo kredit të marrë dhe mesatare të lartë ti vlerësohesh duke të dhënë një zbritje, po, një bursë. Që është e rëndësishme. Por, Klenisa, le të prekim pak edhe degët, se këto janë të rëndësishme për dikë që na ndjek. Pra, flasim për mjekësinë, për odontoiatri, protezë dentare, fizioterapi, infermieri, farmaci, ekonomi dhe arkitekturë. Pra, këto janë degët që gjejmë atje, ëh? Këto janë degët që do gjejnë maturantët për të përzgjedhur. Maturantët mund të vinë, të informohen, të takojnë stafin ton akademik, studentët e studentët, siç e thash.
këto katër fakultetet tona që kanë përkatësisht këto programe studimi që nëse apo i elenkuam, ne vim në bashkëpunim me universitetet të mirë njohura italiane. Fal këtij bashkëpunimi që ne kemi me partnerët tonë akademik, japim mundësinë e lëshimit të diplomave të përbashkëta ose të dyfishta, që jap mundësi studentit. Çfarë është diploma dyfish për ta shpjeguar? Atëherë, në rastin konkret për sa i përket diplomës së përfituar në arkitekturë, ne kemi partneritet me Universitetin e Firenzes. Studentët tanë që vendosin të ndjekin studimet pranë Universitetit Zonja Këshillit Mirë, kanë mundësi që vitin e 4 dhe të 5 të bëjnë një pjesë të studimeve në Firenze, në Itali, dhe në përfundim të gjithë ciklit 5 vjeçar, ata pajisen me dy diploma. Pra, edhe diplomën shqiptare, edhe diplomën italiane. Po, kjo ndodh për degën e arkitekturës, përsa i përket mjekësis, farmacis, ekonomi, kanë qytetet të tjera në Itali, kanë programe. Po, mjekësia vjen në partneritet me Universitetin e Romës, Tor Vergata, dhe lëshon një diplomë të përbashkët. Kjo do të thotë që një diplomë, kjo diplomë është e vlefshme, si në Shqipëri, automatikisht dhe në Itali, jo vetëm, por në gjithë bashkimin evropian. Pra ti merr një eksperiencë të veçantë dhe të vyer edhe në shtetin italian pastaj, pra si një përforcim i studimeve që ti shkon ti përmbyllësh në Itali. Përkthehet edhe një mundësi punësimi më shumë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Itali. Jo vetëm për sa i përket diplomës, domethënë gjatë jo vetëm për sa i përket viteve akademike që ata i zhvillojnë me profesor italian që vinë nga këta universitete partnere, që ne mund të themi marrim ekselencën e profesorëve. Po, ne ta theksojmë dhe këtë, sepse janë vetëm në pedagog shqiptar që natyrisht janë të tërë shumë të vlerësuar edhe me shumë eksperiencë, por ka edhe pedagog të huaj, shumë kompetent që vinë dhe japin mësim pranë universitetit tonë. Këta studentët tanë kanë mundësin që të zjedhen që dhe praktika të zhvillojnë në shtetim në fshinë. Kjo falë marveshjeve të shumëta që ne kemi me studio të ndryshme apo me spitalet të ndryshme të shtetit fshinë. Kështu që mundësi që ne japëm studentit janë të shumëta që, si që tha dhe rila pak më përpara, mos të limitohet vetëm brënda hapsirës tonë gjeografike, por të shkojnë dhe mundej. Këto mundësi janë edhe për studentët apo për maturantët që vinë nga rajonin, nga Kosova, Malizia, Maqedonia, pra kanë mundësi që të zgjidhin të njëjtat degë si një student që studion, ose një maturant që jeton në Shqipëri? Pa tjetër, ne jemi shumë të hapur dhe presim, pra ndaj kemi organizuar edhe këtë ditën e hapur që do të organizojmë ditën e shtunë nga ora 9 deri në orën 2, do të presim gjithë maturantët, jo vetëm nga Shqipëria, po dhe nga rajoni, edhe më top për nesër, i presim që të vinë dhe të shuajnë gjithdo kureshti që ata kam përsa i përket këtyre programeve të studimi që ne ofrojmë pra në universitetit tonë. Dhe pse jo, si që ta edhe pak më parë mirë, në të shojnë laboratoret, spitalin tonë, mjekët e arshëm, kanë mundësi të bënë një vizit në spitalin që ne kemi bënda kampës. Nështë takë shumë bindesh edhe më shumë kurje vetë atje dhe ishe edhe ambjendet edhe mund të jenë të prekshme edhe për ty, ndoshta të kryohet një ndjesi pak më të reqse. Ati programet e studimit janë në dy gjuhë, edhe në Shqipë edhe në Italisht, apo vetëm në Italisht, apo vetëm në Shqipë? Atëherë, fal partneritetit dhe fal partnerit tonë në akademik që ne kemi të detyrueshme gjuhën italiane përsa i përket lëshimit të diplomave të përbashkëta ose të dyfishta, kjo e bën të pamundur që mësimi në universitetin tonë të jetë vetëm në një gjuhë, sepse po është një shans i mirë edhe për studentët, është një shans i mirë, sa i përfiton një gjuhë të re pastaj në fundin e të studimeve. Si mund punësimi që shumë e mirë. Por nëse ti ke për shembull njohuri bazë në gjuhën italiane, atje mund ti përmirësosh apo duhet të kesh një njohuri të specifikuar X në gjuhën italiane që ti të mund të ndjekësh programet e studimit? Për pranë universitetit tonë ne kemi qendrën e gjuhëve të huaja që ndjek studentët, domethënë që nga momenti kur ata vendosin për të bërë pjesë jonë, nga nesër, nëse ata dëshirojnë të vinë nesër, që unë dua t'i bëj një thirrje të gjithëve të vinë të na vizitojnë, sepse viti 2024 përkon dhe me 20 vjetorin e universitetit tonë. Dhe për këtë arsye, siç e tha dhe Irla pak më përpara, Universiteti Katolik është gjithmonë pranë studentit, por edhe këtë vit ka vendosur të jetë jo vetëm pranë studentit, por pranë edhe familjeve të tyre, duke ofruar një paketë mbështetëse që arrin deri në 40% zbritje më tepër, fal tarifës, domethënë përveç tarifës së zbritje se ata do të përfitojnë nga mesatarja e tyre. Por unë do t'i ftoja që të vinë nesër dhe të informojnë për të gjitha mundësitë që universiteti jonë i jep. Irla, si është një ditë tipike Open Day, për shumë, qëfar pritet të ndodhe atje? Organizimi Open Day është një festë e madhe. Në fillim ne jemi të ndarë një sektor të ndryshëm se cili për se cilën degë, farmaci, mjekësi, odontriati dhe arkitektur dhe infirmerit, gjitha degët kanë atë kupolën e vetë, ku ne japim informacion në lidhje me tarifat, në gjithashtu dhe çfarë përmban programi i studimit, ne jemi vetë studentet aty të cilët shpërndajnë dhe eksperiencat tona personale për cilët maturantët janë shumë kurioz në lidhje çfarë ndodh, si organizohen leksionet, si janë pedagogët ose laboratorët ku ndodhen praktika,
dhe thjesht ne jemi të gatshëm që të shpërndajmë të gjitha informacioneve. Siç e tha dhe profesorja, si vjet ka dhe një risi të re, që kështu për çdo maturant i cili është i gatshëm të vi dhe të jetë pjesë e Open Day, ne do të jemi shumë të gatshëm që të japim dhe tyre informacione më shumë, gjithashtu të kemi edhe këto surprizat e vogla. Tani për veten tënde na tregu të vërtetën, do rish këtu në Shqipëri apo do shkosh në Bari atje ku keni edhe partneritetin? Dega jote pastaj e ditë. Unë jam akoma në vitet e tretë, kam edhe dy vite të tjera për të vendosur. Por duke pasur këtë mundësi, nuk e kam ndarë akoma mendjen, ku do të shndërroj. Por nuk e fshesi si ambicie për shkuar në Itali apo. E ka këtë mundësi, kështu që. E ka mundësi, kam dhënë diploma, pse jo. Po. Edhe vetëm në Itali, por në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tepër pastaj, kështu që hapen ato mundësitë tua. Bari është qyteti i cili pret studentët e farmacisë apo jo. Po mja le të flasim pak edhe për studentët e huaj që janë diplomuar në universitetin tuaj, pra nuk janë vetëm ata shqiptar apo të rajonit, por edhe ata që vijnë nga Europa gjithashtu. Po, janë interesi për të ndjekur studimet pranë universitetit tonë shumë i lart. Dhe kjo e tregon edhe kampusi multikultural që ne kemi brenda ambienteve tona. Nëse ju do të vini një ditë dhe do kaloni në kampusin tonë, do shikoni një diversitet gjuhësh. Ka pëlqyer shumë ambienti për të thënë të vërtetën, universiteti, hapësira pa fund. Një oazë si gjelbër brenda Tiranës sonë kaotike dhe të zhurmshme gjatë kohës. Është e vërtetë që kemi shumë studentë të gjitha komësive të ndryshme. Dhe ata tani aktualisht ushtrojnë profesionet e tyre në degët përkatësi që kanë zgjedhur, domethënë që zgjuatën fillimisht të studionin. Dhe këtë ne e marrim këtë follow-up, domethënë e kemi nga zyra jone e karrierës, e cila ndjek studentët jo vetëm gjatë viteve akademike, për t'i ofruar atyre mundësit më të mira për të bërë praktikën, siç ishte për farmacinë mund të shkojnë në Bari, për ekonominë gjithashtu, për mjekësinë mund të zgjedhin të bëjnë praktikën në Rom, në Itali, për Firencën, për arkitekturën në Firencë. Domethënë mundësit ku këta student që vendosin të zgjedhin studimet e ne, të bëjnë praktikën, janë të shumta. Pastaj për të punësuar vjen më tej, domethënë vjen mundësia më e madhe që i ofrohet për të qenë pjesë e tregut punës jo vetëm shqiptar, po dhe europian, dhe kjo ndodh vetëm fal diplomës. Pra ju asistoni dhe momentin që ata e mbarojnë studimet, i orientoni si thua shë, mënyra se ku mund të punsohen, ku të drejtohen. Këtu në Shqipëri ka qenë e lehtë për të përshtatur me tregun? Këtu në Shqipëri ka qenë e lehtë të përshtatemi me tregun, sepse ne nuk e kemi dhe një bazë shqiptare, ne kemi pedagogët tanë shqiptarë që janë të departamenteve përkatëse, që janë të gjithë pedagogë që kanë një formim të lidhur ngushtë me shtetin fqinj, sepse kanë kryer një pjesë të studimeve të tyre andej, dhe falë zyrës së karrierës, si që cituam dhe pak më parë, ose job placement që ne e quajmë ndryshe në universitetin tonë, kjo zyrë bën ndjekjen e studentëve gjatë viteve akademike, por edhe mbasi diplomohen. Që do të thotë, falë këtyre statistikave që ne kemi, na rezulton që 98% e studentëve të diplomuar pranë universitetit tonë punojnë në profesionin e tyre. Dhe kjo është një shifër. Tani unë duke qenë se vinë nga rrethi i sportit këtu në Shqipëri, më kanë thënë që jeni specialist të fizioterapisë atje tek universiteti juaj. Kam shumë miq të cilët kanë mbaruar atje, por edhe që po studiojnë dhe që i ndjekin programet e fizioterapisë dhe i cilësojnë edhe si ndoshta më të mirat këtu në Shqipëri. Është vërtet? E konfirmon? E konfirmoj plotësisht këtë gjë sepse vinë. Pse është kështu? Kjo ndodh për faktin, siç e thash përpara, që ne kemi një bashkëpunim me Universitetin e Romës Tor Vergata dhe pedagogët që vinë dhe japin mësim në degën e fizioterapisë, vinë nga Universiteti i Romës. Është Roma njihet dhe Tor Vergata njihet domethënë për ekselencë në fushën e mjekësisë. Kështu, plus pastaj përpos kësaj fakti që ne brenda kampusit ton, siç e keni parë, kemi klinikën e fizioterapisë, domethënë kemi klinikën e riabilitimit që studentët krahas leksioneve bëjnë edhe praktikën dhe i shohin ato çka mësojnë në tekste, i shohin. Kam dëgjuar që vinë edhe mjek sportiv të ekipeve sportive goxha atje që japin eksperiencë të mjekësisë sportive, që është sektor kam përshtypjen më vete pastaj te fizioterapia, në ndege fizioterapisë. Ila, si është jeta një studenti brenda atij kampusi, për te leksioneve, për te angazhimeve që ju keni brenda orareve të shkollës, le të themi, të universitetit. Pra, si është jeta një studenti aty brenda? Siç e thash, është një kampus multikulturor ku kemi kultura që ndërthurën njëra me tjetrën. Shkolla jep shumë rëndësi të madhe dhe pjesës jashtë kampusit, ka organizime të ndryshme. Ne së fundmi kemi edhe disa kampionate që kryhen në sportin nëpërmjet klasave të ndryshme dhe degëve.
Gjithashtu ka një rëndësishëm të madhe që jepet e bibliotekës, kemi konferenca të ndryshme që zhvillohen vazhdimisht në shkollë. Kjo për të na sjell një më afër me të reja të fundit, por njëkohësisht dhe për të na plotësuar informacionet që ne duhet të marrim gjatë këtyre viteve shkollore. Është një eksperiencë e cila për mua ka qenë shumë e vlefshme gjatë 3 viteve, dhe me surprizë për vitet e tjera se çfarë do të ndodhe. Prandaj u them çdo maturant, un jam i sigurt që zgjidhja që kanë bërë kanë qenë e duhur për të ardhmen time, që të mendojnë dhe të vinë nesër për të patur një të ardhmë të sigurt dhe ata. Mirë, gjithë këto gjëra po festat nuk bën Universiteti Katolik. Atjetër, kemi dhe festën e fondacionit, një ndër festat më të rëndësishme të Universitetit Katolik, kur shpërndahen certifikatat e bursave. Kjo fest vlen për shkak se është një forcë shumë e madhe motivuese për gjithë studentët që të bëjnë versionin e tyre më i mirë i vetes dhe vitin tjetër të jenë ata prezent dhe të marrin ata ato certifikatat e bursave. Zhvillohet çdo vit, është një festë e madhe ku ka dhe organizim, këngë, muzikë, çdo gjë që ne mezi e presim në fakt, zhvillohet tani së shpejti në prill. Pra në muajin e prill kur edhe fondacioni nga i cili vjen Universiteti Zoja Këshillit Mirë, bën 20 vite, bën 20 vite që ne ofrojmë diploma dhe kemi përgatitur brezat të ndryshëm. Këtë vit do bëjmë një fest shumë të madhe, do të gjithë studentët tanë, sepse kjo është mundësia tjetër që jep Universiteti Zoja Këshillit Mirë, është mbështetja që jep studentët për gjatë viteve akademike. Do me thënë, mundësia që ata të bëjnë pjesë e jona duke përfituar zbritjet e tarifës së studimit nuk ndërpritet vetëm në vitin e parë, por ata kanë mundësi nëse ata mund të mbajnë provimet me mesatarët e lartë, ata kanë mundësi të marrin bursën e meritës, siç e citoi Irla, dhe kjo bursë e meritës i jepet pikërisht në ditën në festën e fondacionit që përkon në 26 prill dhe si datë, kështu që në atë ditë dekanët e çdo fakulteti japin bursat, certifikatat me vlerën përkatëse për çdo. Ju takon bën edhe një reunion besoj këtë vit me që është 20 vjetor, vin pak ata që kanë mbaruar studimet ndër vite. Kjo është një traditë që bëhet për vit në universitetin tonë. Alumni reunion ne e bëjmë për vit ku mbledhin të gjithë diplomuarit tan, sepse duke qenë se janë shumë 98% e gjithë diplomuarve tan janë të shumtë, kështu që po dhe janë të shpërndarë nëpër Europë dhe kjo gjë është. Ne kemi një takim të përvitshëm çdo vjetor, ne i mbledhim të gjithë diplomuarit tan dhe ata njihen, shohin brezat e rinj. Po tregojmë pak çfarë kanë bërë gjithë këto vite pas kanë mbaruar studimet. Nesër kështu do të jetë një ditë me impenjime atëherë. Çfarë ore fillon? Në orën 9 deri në orën 2 ne do të jemi në kampus, pedagog, student, i student që do vinë për të treguar përfitimet që kanë arritur nga marrja e kësaj diplome. Do jetë gjithë stafi administrativ i angazhuar që të jetë një festë e madhe. Domethënë ashtu siç ne i bëjmë këto organizime tona të kuruara deri në detaj, edhe nesër do ketë dhurata të shumta për maturantët që vijnë nga gjithë Shqipëria. Do mundohemi domethënë t'i tregojmë çdo aspekt të universitetit dhe ose do ta kenë letë edhe për ta parë vetë që kur ta shohin kur të futen atje do ta kuptojnë diferencën. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë që ishit ditë të mbarë nesër edhe kështu që zonja dhe zotrin kushdo kush është në fund mature tani edhe ka me dy mendje ku të shkojë ku të bëj shkollën, ta bëj një xhiro nesër ndaj nga Zoja Këshillit Mirë se ndoshta i ndryshon mendja për mirë. Pse jo?